Një rast i ndërtimit të palishëm në vijën bregdetare është goditur nga policia në qytetin e Sarandës, ku janë arrestuar në flagrancë 8 persona, ndërsa është shpallur në kërkim edhe pronarja e hapësirës së plazhit ku po kryeshin punimet. Sipas policisë, gjatë kontrolleve në terren me fokus zonat bregdetare, shërbimet e komisariatit të Sarandës konstatuan se në një objekt të përbërë nga disa struktura, një pjesë të cilave të ndërtuara në ujë, po kryeshin punime pa leje në një hapësirë plazhi në lagje numër 1. Në pranë ngaran 8 shtetas nga Saranda, Delvina, Tirana, Lushnja, Lezhë dhe Mati, të cilët dyshohet se ishin të përfshirë në kryerjen e punimeve të palishme. Policia bëri të ditur se është identifikuar dhe shpallur në kërkim edhe shtetasja me iniciale AB, e cila posedon hapësirën e plazhit dhe për llogaritës së cilës dyshohet se po ndërtohej objekti. Ndërkohë në zonë kanë ndërhyrë dhe inspektorët përkatës, të cilët kanë nisur shëmbjen e strukturave të ndërtuara pa leje. Materialet procedurale i janë referuar prokurorisë së Sarandës për veprime të mëtejshme.